Arjan Kraja, shef i grupit të operatorit të sistemit të shpërndarjes në Shkodër, u shqua për heroizmin e tij kur rreth 3 muaj më parë shpëtoi dy fëmijë të mitur nga mbytja në plazhin e Velipojës. Pa hezitim, ai u hodh në detin e trazuar për t'i nxjerrë nga rreziku, por ndërhyrja heroike do të kishte pasoja tragjike për vetë të shpëtuarin. Kraja përfundoi në koma të thellë për rreth 3 muaj, gjendja e tij shëndetësore përkeqësohej dhe më pas ai nuk arriti të mbijetojë. Ndërsa dy fëmijët, falë guximit të tij, sot gëzojnë shëndet, kolegët dhe bashkëpunëtorët e tij në OSSH kanë reaguar me dhimbje të thellë për humbjen e një njeriu të përkushtuar dhe të respektuar. Gjatë viteve të tij në detyrë si shef grupi, Arjani u dallua për përkushtim profesional, ndershmëri në punë dhe për mirësinë e tij njerëzore, që e bënte të respektuar e të dashur nga të gjithë kolegët, thuhet në njoftimin e institucionit. Ngushëllimet më të sinqerta janë shprehur për familjen, të afërmit dhe miqtë e tij, duke vlerësuar guximin dhe heroizmin që do të kujtohet përherë. Arjan Kraja mbetet një shembull i jashtëzakonshëm i vetëflijimit dhe dashurisë për jetën e të tjerëve.